Kemi një çmim special, i cili vjen në këtë skenë çdo vit rresht prej tashmë 5 vitesh. Dhe kemi çmimin e një e, e sjellë në skenë nga një doktor që është shumë i njohur, që e quajnë doktori i vipave, i cili me sa duket ka fut duart te të gjithë vipat. Ose të gjithë vipat janë të bërë, po nuk ka problem. Ne mirëpresim me duartrokitje nga Klinika Kate për të dhënë çmimin Miss Kate, Dr. Skerdi Faria. Direkt mikro, në mikrofon. Faleminderit në radhë të parë që më dhe mikrofonin, se s'ma ke dhënë asnjëherë. S'la as të flasësh, as të marrësh frymë, as të bësh asnjë gjë. I kam prekur gjithë vipat përveç teje. Mua dështove se unë s'kam nevojë, më ka bërë të bukur mamaja, ha. Sepse s'kam ça të të bëj ty, do thënë, s'të merr në dorë as Perëndia. Atëherë edhe këtë vit u bën 5 vjet që neve zgjedhim Miss Kate edhe jemi vërtet të lumtur edhe të kënaqur për këtë spektakël kaq fantastik. E mbyll shpejt. I kërkoj ndjesë organizuesit Edit, sepse në momentin e fundit ndrova mendje. Nuk është ajo vajzë që kisha zgjedhur herën e parë, por është një tjetër, që quhet Fabiola Elezaj. Komplimentet e mia, e meriton.